O, jum lull, bra. Ha. Ha, plesni he viron. Otinieri! Otinieri! Haide! Haide, Oliu, pac, pușo! Haide, pie, Nicofe, pușo, pac! Pă cum e te, bre? O, căș! Căș pus pe fun! Căș ixiura pe acolo, te pemte! Iun thoi, iun mărzămat! Dă-mă meci, cred că tuc! Ce-a mai bă, Otinieri? Cum a cica? Mreana, i cova aia de pun. Haide, popa. Haide, Oliu. Jum lul, se vjeta cum shu krejt. Hajt, hajt, se senski. As po mshe mua, o ty be mazi se te jam. Po qka me bo, apet po duhet më munu. Për zëmë i gru, ja shoqa i kalo durt. Veç një dit kur të më poshqi, shoqa shkoj. Po që shini ju burat kështo, pak mi u dhim dikon, du me dik. Ju shë zëtë zdes njëri që a shkala, ja. Po so herë të ka thon shoqa kështu, hajt kalzëm. A tu ku mankune herë. Po pesho vetën. E njëve grove, kërkur s'na vet, a jem smut, a nuk jem. Veç krejt pun po lypen pe neve. Oj, grue! Shu jo plak se përna një qike qik. Ma zi e shkreta s'ko me kar me qoni hal. Veç zijet në vete po mërzitet. Jo, jo, qikes mos i kalzo. Mos i kalzo se boli ka të loshet e vete. Jo, si kalzoj, po mos përna një. Gru, oj gru. Erdha. Bima qatë setër se e kom harru, bima që ka. Që me njerë? Që setërën? Që të pakra. E ku pashka në ti njeri? Po du me shku gru deri të shoqa, edhe me nejt pak, edhe i kam një 2-3 lafe me ta. Po hajli kuft, qka ashtë të hëbur? Pa e ti bre gru peshe, shoqa u lull, Hamidja u lull. Nuk i dihet jetës, nesra mas nesit së jëna ta ma, e me bo laf për punën e tukës. Kujna për jetë tuka? Po ti njëri në kina tukën tunë, shoqa ka tukën e vetë. Po bre gru, po nuk bëhet, mi alon tukën qikës. Se ajo nesra martohet e zoti e din kush na vjen në mezë të shpia. Po ti njëri, lej me hollët veta. Dhe shoqa mas u ludh, lej me hollët veta. Ata e kanë tukën e vetë, ne kemë tukën tunë. I di ju në punë të mija, hajtë. Po apet një pun, nuk po mjetë marak. E kam vlaun. E migja ashtë si baba. Janë djemë të i merite, i ka si vlazën. Edhe me dek na, kujdeset i meri për ta besoj si kuna me kona. Po, po, valla, po, dosene se qere po shkujnë të larguat i njeri. Jo, bërgru, jo. Nuk është i meri ashtu. Unë e fort besojnë ta që edhe ka me një mu, edhe me punu të uken, edhe me konë kësmet me martue, me marë si qikë të vetëne. Po, i shala, i shala. Gru, po që na në mu isha me lëshu që ato gjanë.
Se ju në meqë ka rita që dy ditë mrena. Lej e të njeri se aspe shë që shë lodha, ma zi po jetë na i konë malë. O, nashtë! Po si shbonë ome dhe mos mi palë shu se ju këshim qitë mrena. Nuk po i qoj largë, që saj dhe rrëth lamën mu isha me lëshuë. O djem, o djem, o bol. Hajde, hajde, leni ato punë, hajde ujnë nështu se ka me bol lavdi s'ka me juve. Aullo, bol. Vallahi ka pak. Aullo, djo. Fol, bol. Qështë e kini pa dhe ju, baci shoq, ka gja fort të lodhë këto dit. O bol, baci shoq halaj fort është. E mërë e birë, smuja, plesnia, mërzia, ta në këtu e bojnë dë vetën. E besa e kam edhe halin në qësaj toke, a je ka qikën, po qika martohet, e toka po jetë keqë. E që po thu me bati? E kam nërmend që thash edhe pak, më shku e me bo dertë me shoqen këtë punë. Mos po i bjenë bre pak keqë, si kur po gëzohëm na që pi banë vakikje mingjes. Jo, bre birë, qysh gëzohem na. Po qysh gëzohet vlau, me i bo vakiti që ka keq vlaut, hajt. Bob, ti e din ma mirë. Më mgu mu nuk hinë kësoj pune. Kim bol tu, ko bob. Qa puna vy neve ma shumë tu? E, mre birë, paj, kur farzarari nuk ka me pas tukën dhe ma shumë. Po, ju i një tri e nuk ju shkon menja dhe për një diska tjetër. E dini si mundet më në ardi kush i huj e më mbo hisenik në mezë të unë. Shko. Shko, pro, bob. Ajna është ta si vloj ju ti të kuptan, ma mirë. Paj, shasha duhet me di që unë e kam për të miren edhe tatina, edhe për të miren të unë. E pra, me që të ullë, unë e përshkej të shasha e po e bëjt dertë këtë fartë punë. Hajde, hajde. Po vla, po tut na e ka rru kojnë ta babën, e nuk ka mirë që kjo farë pune. Aj, që ata janë vlazni i din punë të veta, që e kësitëm që ta barë do. Bat, o bat. A mu dok bre? Po une jam i miri. Mësulkun, hiq. Pak, se... Ja, hiq, mësulkun. A shas do t'im ljudh si vjet, mësum shiku sur. E, po duhet mu majtë, qa me bo. Po, qka jeni ane? Po i nam jemi, nam. A mujt me i të bu që ata ushqime se ta? Po, i dikem punu ka pak. A, të pështu unë djemët. Edhe ti, ko gja për jep veti zërë, ko gja për munuash me punu. Paj, po munuash në bre, se duhet me i ra rreth, po munuash në kësoj tukë. Po, bre, bac, pa, e din që po më dhimesh në shpirë, po më dhimesh. E di, po, qka me bon, qka ko të reja nëjë.
Pa i vallahi me që so punë që shtu edhe jam dalë bre bacë me bo dert një farë punë. Me mua? Pa pa me ty. Qka është duhe i koftë? A përshe bacë dit po ecin, vjet po ecin. Ani qka? Po, qysh me të thonë, ti edhe Hamidja këzhe e një lullë. Me të thonë drejten, asune nuk jam fort larg juve, po jo tybe pak ma i fort se ju jam. Folë vlo, ku po do mja qitimin? Jam kujtue, zotin arujt, nestra mas nestri nuk jeti me Hamiden. Ani? Qa po bëhet me statuk? Qa ka mu bon? Des unë to ka jetë qikës. Ja, da është ta me ditë, am takon mu me morë. Po që është takon ty, o i merë vlau, hisja jam. Tu e posë qikën unë. Unë e di, jo vlau si ti e ki qikën, po qika martuhet tjetër kun, e ku me ditë në qëfar fisi bjen, e ty i beshtek që e duroj, dikon me morë në mezë nuk ka. Qërë vlau, në të martuhet qika këtë do, në të banë qka të do, kja është tukë e sajna edhe funë. Nuk pohet vla me alon tukën qikës. Ku do mu këthyja ja, kur të vjen pe i burin a herë, ku do me hi, ku do me shti kryta ja, tu ku tu e pos shpinë e vetë e tukën e vetë. Vla. Bacë. Këqurë se je e kërru kojten, po këfilu pa. Bacë. Ngo që po të thonë bacë. Ves ngo mirë që po të thonë. Në kofë se ti jalen që ta tukë qikës tone, ta dish mirë se as i meri, as djemë të i merit, kur për jetë shpi në saj s'kanë mja shkel. Kur mos ja shkel pragun, për që si vlau, kur sytë mos ja pofshë, bre. Haj, mozo më keqë, bre, haj. Nuk bën me bo kështu. Oj, nonë, mos t'i dënohet baba me migjen, le t'ja jep tukën, vesh mos le t'prishen. Oj, qika jem, tuka është e babes tanë edhe jutja, nuk mundet me zërë kërkush me marë tukën tane. Oj, nonë, me tëmë këto smuja baba, mos nuk përmullet me i babala dhe kësaj punë. Hajtë se në rejqë baba e t'kitë punë, heçti mos u bo marak. Po, bre, nonë, po për mdhimet baba. Oj, qika jem, mos u mërzete, këto janë punë burrash. Ata janë bojnë qore në kësoj pune. Me gjithë babën dhe shkaj nënë, s'na vynë mos shkjeto. Hajde qika jam, hajde hina mrena, se qitash vjen boba jëtë. E mos shek shto të mërzitë. Thank you.
Aje lu dhe, Hasanu. O, hajde, kushi, hajde. A mu jirde. Valla bre, me gjus shpirti, mendi që unë gjita për pjetës. Juvis. Hani, hani, shka me bo. A mu i dolet. Qysht kam? Mirë jemi. A jemi mirë, bre, të zë. A je vuri for. Mirë, shka jeni ti. Hajde, hajde po. Poj, pa duhet me punu, shka me bo. A, qua qa ke bo. Hajde shoqa, për ja e punë që tu. Asha zote po se me gjithë shpirti. Hajde ka dole, ka dole. Hajde, jepi që, jepi që. A, punën që e ke bunë, bre. O, bre, vallohi, ma shoqë, pa kem qare. Po që shie, bo? O, mos kof shoqë. Ja, ja. Mirë, mirë, mirë je. E kom shu si vjetër. Ja, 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 shoqa, ja. A, nuk po knuhet më konga e vjetër. Mare shoqë, une pesit moj men, qështu, i fort, në kom tua, edhe dija zotit qiqyrin. Jo, jo, po, në kom tua. Sa t'jesh në kom tua, edhe mos mu bo me fjash për kërkon, jo, jo, në kom. Falenërojo Allahën. Jo, jo, në kom, po, halohë, mirë, po, a, po më rënojnë dhe tjera sene, bre. Besa, po të shësi nuk jenë qihre mirë, më rëshosë. Po qka mirë? A, i me rogam ka qitë pe të rëzije krejtë. Jo, bre, shala. Qka e riku? Ti e ka rohë kojtën, po qka tjetër? Qka ti e po thot, qika jam, po thot, nuk ko hise në tokë tem. A ke po kun, a ke një kështu? O, mërë shaqë. Une e moj men mirë, jem ko ma i ri, edhe kun po hizbet në nëtë. Edhe une, me sa di, i keni do qyshe dë në rani edhe zakoni, i burëm nëtë. Pa qysh jo, mërë. Une zdi qka keni lënë pa do. Pa jo, mërë. E qka dënë, mërë shoqaj. O, kojta he më zëmë ma kesh për ta. Kojta e ka qarru dy sytë. Shoq, ti dë vjetë pu. Edhe në mosh pu. Me mgu muë, ruje shnetën. Ruje pleqnin. Me mërzi zbonët kur gjo. Veç pështetu të Allahur. Zoti o i madhë. Ruje sabrin. Se i ki punë të ma mirë. Hasan, mu me më dhonë leje se unë kesh të shku në shpi, po të pas që je të punu e u këtheva pak. Shoqënë edhe një përësi du më të dhonë. Me shku edhe i herë në gëmë ti muë. Në gëmë se ta du të mirën e jena rritë bashkë. Ku me shku? Me shku edhe i herë si një vlazën. E një rritë bashkë edhe i njët një barkit. Me shku edhe me bon lafë si vlau me vlau. Shoq, e di si e ki zërë. Ja, e di si ja, e i ludhën, ja. Gëmë shoq. Edhe me shku qura... me i thonë si qika jote ka hise. Nese nuk në ngënë. Nese nuk në ngënë. Atëherë e leja zotin. Pra edhe një sen. Sot jëmë gjallon, shoq. Qikën tonë ku me anë si qikat e mija. Ku mi prun gjini sa hërt ka nevoj. Edhe që... amanet ku mi avlon djemët mi. Që të fjallë e prita për të jebre, Hasan Vlau. Që të fjallë e mu me më dhonë leje, se unë për du me e të ka dalë. Oh, ebe. Ka dalë. Ahi. Mosu mërzit, bono i forë se di për të furt. I furt kafsh e u pafshu me hajrë. Hajrë i të zitë. Të rritë njëra muhabetit se... Kofsh me njerë. Umë kesh lirue... Kofsh me njerë. Si me malon krejt dy janë. Allahu të një muftë. O, Bob. Falë bre birë. E pa është basin shos të grupat e qerej që t'i folë me basin Hasan. Hajde,
Shaqa me Hasanin bashka? Po, vallahi. Qka mundet më kanë kjo farë pune? Qka ta mërmenja, për qka kam bolla fata? Më su shku me vetë për qatë punën që kini full. Shaqa po thu më shku me vetë Hasanin, a? Po, baci Hasan një man vetit ko gja njeri meqëm. Oh, brevi. Edhe njeri odave. O, Hasani, jaman veti i këgjaj meqëm, për ati as të shpia e vetë nuk janë ngërë kush kapallat. Lemër se s'ka gjopë i kësoj punë, për që hajde shkojmë se ty kështu të pritë e ty krymë dhe punë që ati, hajde. Ani, hajde, probo. Te kishun pasë edhe nani djallë. Masu m'kish mejt marak për kjo dy një. Vlo, i kish dalë krah motrës, për gjithë qka. Te i kis nuk i dijet. Po qysh me lanë mërë në këtë qikë vetë. Ka kejo të njeri? O, me nëzirë dhe bre. Po mush në frymë dhe që. Qka me bo? Kështë Hasani. Ani? Qështë ta mja bo? Qka të tha? He. Në go qka më tha? Ha? Në kovë tha se... I meri tha, nuk e merë tha qiken tha. Dhe kur desëm na, unë tha ka mu kujdes për ta si kur na për qikën tem. Qe? Edhe djemëve të mi, tha manet, kam javlon, tha merne si kur motrat e juve. E, venë si qëto fjallë me ti pa tha vlove jëtë, ti tha ku shërini. Tani, po thujnë aja qka për na bëru si, ja vlove i rusit, jo kinezi, pa i to ka u shërt me nalëshu bre më zonë ma keqë. Qa me bati njëri, shiqër që apet po ka njerës mirë. Qka me bo? Hajde, apo vjen hina mrena? Hajde se e ljuth, hajde. Ja, ja, lem qëtu, qëtu du me lejtë. Hajde, mre mrena pak pusha. Hajde, qko ti, hajde. Bob, dhe, ke baci shalë qëtët e te? Uff, ke mërë birë, ke. Ke se me vlatë vetin si janë të umorë vesh mërë, Bob, më zëma keqë. Ju, bre. O, Bob, po kësye me e morë hisën. Shalë që i ngratë i lodhen, i raskapitën,
edhe besa me smujnë trup. E me këshyre me jasil, kitë mërzim, pleshninja ka gjama kesh marrë bia. Baci i mërë qështu, a? Po, bre birë, po, po qërë shka bëtë të të baba? Po nëni birë sa i një të furë, sa i një tri. Se halët një minë zispresin e me janë zonë ditën. E me janë nërë risken e bukës. Valla mërë, bo, bëllë i liko ka kalëzu baci i mërë. Qërë baba shka bëtë të? Si e i ri, e maj menë. Tri shok njerëzve janë. I meqmi, gjysëm i meqmi edhe bodalla. I meqmi, din po vetë, edhe nuk të rritë. Gjysëm i meqmi, thet di bëllë ose një për kërkon, e për bodalla një dim tonë. A din kone prish burinë, o djarë janë. Falbo. Kajta, birë, kajta. Me t'hi, kajta në gjakë sen ma kesë s'ka. Nuk ka i laqë. I shalla kur nuk e shën trup t'juvejnë atë. Atë punë, o bia. E shola, bo, bia. Dy durë në zemi kësha shti për të banë, pa që i mërë kështë. O bia, ja kom dhonë fjallën shoqës, se jena rritë bashkë. Edhe i kom thonë sot jam unë gjallë. Kom e anë qike në shoqës, si ku qikat e mija. Katë kanë nevojë, edhe në gjenit vetë, edhe ku mu kujdesi si për qikat mija. Pra, baba për të thëtë. Edhe unë jëmë ljurë dhe jëmë plakë. Po për talonë në manet, me e dashtë qike në shoqës si motrët e juja. E më kujdesë për ta. Se bia për gjeni digje. Ja, Bob, më stanin. A manetin kam të asu dhejre në fund. Komen edhe ato si motrët e mija, Bob. O vla, kofë se ti nuk mi delë zotë qikës tenë, kush ka mi dalë? Katunja, mahala, ku pa me të shti e djemtu? A ki ftyr me dalë për a katunit? Mos ma the zemë, se im lotësh. Bat? Po, bat? A je aty? Po, po. Kesh nahër që të të... është zgjidhë një veqë që atë e lidha. E, mërë, bat, po shumë për më nën vetën. E, s'kam qare. A flejtë e heqa, po shuve heqa? E, s'kom flejtë, a s'kom posu. O, bat. Kom pa onër pramë. Të kom pa onër batë e jë marë në talip halalin. Të kom full kesja të kom rënua batë. Se ka flargu e lakmija më ka bo me kësyrë veç kajten edhe interesin tem. E kom harru dashnin e burqin për ty. Po ma halal, pat. Po e qëto duhet me i menu, mërë, vla. Qëto duhet me i menu e s'kem ku e qojmë një unë i tjetëri. Edhe po të epi besën e Zotit, pej sodit, e sa të kam frymen, unë kam më konë krahi ju të djathë. E djemë të mi, kam më konë vlaznit e qikës tane. Halal. Halal.